Dikohata realizojmë intervistën e dytë për këtë edicion me Yll Rugovën, kemi me folë për faqen digitale Prishtina në histori. Nga lindi ideja e krijimit të kësaj faqe, sa kohë dhe sa persona kanë punuar deri në finalizimin e shumë çka tjetër. Me Yll i kemi diskutu, kështu që veç të ndohet që tash veç se e kemi lidhjen me Yllin. Yll i mirë mëngjes, apo na dëgjon, apo na sheh. Mirë mëngjes, Yllin, Qysh po kalon, apo lodhësh heq? Qysh po hecim punët? Mirë shumë, faleminderit. Edhe faleminderit shumë për mundësinë me popullin turist. Është kënaqësi edhe nder me të pas në emision, me pas njerëz sikur ti që mendojnë për Prishtinën edhe nuk na rikujtojnë pak çka ka pas në të kaluarën në Prishtinë. Po folim pak për faqen digjitale Prishtina në histori. Qysh erdhë mas pari si ide? Kush e pat idenë edhe qysh lindi ideja? Hajde ma mirë, kështu ma thjesht po ta bëj pyetjen. Është në fakt ide e kamotshme me gjithë sa më shumë informata rreth historisë Prishtinës. Në fakt, në vitin 2018, kër kom qenë drejtori kulturës në Prishtinë, patëm njësë një iniciativë për me gjithë dokumentit të tima, ku bashkëm edhe me drejtorin e arkivit, atëherë më tartë, Zotrina Bazmakulli, me diso njëhës të historisë nga Kosova, me organizata nga Kosova, si që vëbëja e të tjerë, ju patëm bledhë dhe kemi provu me i gjithë diso dokumente, po qysh atëherë e kemi po, që e vështirë, së e vështirë është një proces, sepse një pjesë e madhe e dokumenteve, në fakt, mungojnë, nuk i njohin. Edhe tash në një projekt të mbështetur nga Komuna e Prishtinës u dha mundësia që i gjurmojmë ato dokumente që atëherë s'kemi pasur mundësi t'i gjejmë, edhe të shojmë mundësi si ato t'i sjellim për publikun. Një platformë digjitale si kjo që është e hapur për të gjithë ka qenë mundësi e mirë, edhe besoj është zgjidhje e mirë sepse mundësëm që se tiri dhe tiri do me pas qasje në këto dokumente dhe këto materiale. Natyrisht kjo ka qenë vetëm filli i rrugëtimit, kurse vetë rruga pastaj nga ka sjell edhe befasije, nga ka sjell edhe ndryshimet e tjera në projekt, cilat e kanë ndërguar projektin aty ku është sot. Ti tregove që në vitin 2018 ke qenë drejtori kulturës në Prishtinë dhe sigurisht besoj që ti ke pas nevojë edhe tash në këtë kohën e fundit për ndonjë dokument shtesë ose ndonjë me pas çasje diçka, a ke pas ndonjë problem gjatë këtij rrugëtimi tash kur nuk je drejtori i kulturës në Prishtinë? Jo, për kundra zi, du të pranoj që bashkëpunimi i komunës ka qenë fantastik në këtë drejtëm, ata kanë mbështetur në çdo mënyrë të mundshme. Arkivi i Prishtinës, drejtori i saj, na ka dhënë çastje të dokumentet otomane aty, cilat duhet ndoshta të rikujtoj për ata që nuk kam pasur mundësi ta marrin këtë informatë. Atë vetë, pra 2018, janë sjellë në kopje digitale nga Stambolli, 38.000 dokumente, faqe dokumentesh, cilat janë për historinë e Prishtinës prej shekullit 15 deri në shekullin 20. Është një grumë shumë e rëndësishme që ka të bëjë me historinë e Prishtinës, një pjesë e madhe e tyre pa njohur deri tash. Edhe ka qenë pikërisht po dokumente ajo bërthoma e historisë që ne kemi vëllu në gjithë në projekt. Do të dhe pas ke pas, unë po të marrë lakmi shumë në projektin që veç e ke bo, se edhe unë jom kurios, ndoshta me di që ka ndodha të here, edhe ma ndi kure zbulën, wow, ki shumë befasi rrugës, a nga të regoni, a ka pas në një diçka që të ka befasu unë, ndoj një dokument që ke thonë, se pas në ditaj gjithëshysh, po një diçka kështë nëjë befasi ma e veçantë. Po, në fasi ka pozet
gjithë proteset duhet me pranu njësoj se ti që pëdhush kështë në qenë knatësi edhe për mu ka qenë knatësi shumë e madhe. Është një gjenje veçantë kur e ledzon një material ose një dokument edhe din që jenë një farë mënyre të u këthin kohë të që ata njerës që të kanë shkrujt, të kanë përpidu ato. Edhe mbi qëta është shumë interesantë kur e din që në fakt qyteti ka pas jetë edhe ti që ka përshë është që a i ndërveprimi njerëzve në për periudat në këtë kohës. Po mund është mi vrejt njerëzit në ato periudat në këtë kohës. Tash, që i përket dokumentëve, unë mujmë i përmend disa materiale që ndoshta mundet me qenë interesant. Disa për tyre janë, i kanë bërë me regjistrimet të popullatës. Për shembull, në 1569, regjistrim Osman, përveç tjerësh i jep edhe emrat e kryer familjarëve në secilën prej lagjeve. Kështu që prej çati dokumenti mundesh me ditë në cilën lagje kush ka jetuar dhe çfarë mënyre dhe çfarë pune ka bërë, sepse disa, jo për gjithë, e përshkruan edhe punën e tyre, për shembull, thotë ky ka qenë kasap, ky tjetër ka qenë kalorës, ky tjetër ka qenë imam. Dikur kundjen e kështu më radhë, edhe mundush me po jetën e qytetit në qatë të rrë. Gjera dokumentit që janë me rëndësi, është për shambull në periudën 1689, kur Pjetër Bogdani ka qenë në Prishtinë, ku edhe ka vdekë, me një vjetor të ati vitja e ka shkruajtur testamentin prej Prishtinës, ku plekon pak edhe për shqytetin, si është duke u shëru prej njekve Gjerman, në atë kohë që kanë qenë në Prishtinë, edhe fletë pak për pasurin e vetë dhe me kujtë kam i alonat pasurin e kështu më radhë, po është më interesant që kjo kanë bodhë në Prishtinë edhe Pjetër Bogdani ne një që kanë tek në Prishtinë. Pasaj, për shembull, është një fragment shumë i shkurt i Maliç Pashës, janë këtë ma vonë, vitin 1809, ku a i fjetë Shqipë, do në dhënë një raport që e kemi të regjistruar një Prishtinës në gjurëtipe, edhe i fëtan ushtarët e vetë që me luftu si burët edhe mësme orë mare për një lukë gjakë që për hupin. E kështu që ka materiale ndryshme, prej periudave ndryshme që flasin edhe për ndërtesat që kanë marrur, prej kujtë kanë marrur, për xhamit të Prishtinës, për planet e qytetit, për shembull, po ashtu vitin 1689, është një arkitekt austriak që e bën një lloj plani urbanistik të Prishtinës, që është informuar të panjohur deri tash. E të tjera, e të tjera. Po besoj që edhe për të të shumë, që të dorët dhe të pyjnë vetë në platformë që të gjejnë këto dokumente dhe të lejtojnë në shtarë. Do të thot, edhe ne do të kemi qasje në krejt këto dokumente. Edhe tek arkitekti austriak që ka bo, do të thot, infrastrukturën, do më thonë, na do të më thonë që kjo arkitekti është të na bo të lovia, po. Të di nga kujna mjë ka, po vlo. Ba, nuk e di a kanë... Në nuk e di me e kanë pjotësu dëshirën e njerë, dhe këtë e kanë respektu e planën e ti, po definitivisht nëse Prishtina kështë pasë planë prej 1689, ma mirë nështë e kështë pasë punë, së të me rrëm urbani që të. Sigurt. Yllë, qësh me pasë qasë jena në faqen digitale, qësh është website, platforma, ashtë aplikacion? Jo, kjo është aplikacion, por është i përshtatshëm edhe për telefon, është i dizajnuar për të dy formatet, edhe për ekran të kompjuterit, edhe për telefon. www.prishtinanehistori.org është web paqja. Ne kemi bërë dy gjëra aty, një e kemi vendosur dokumentet ashtu si janë, me atë ju fokusuar vetëm në ato pjesë që flasin për Prishtinën. Dokumenti më i vjetër është i vitit 1315, është era më e domethënshme kur përmendet emri i Prishtinë. E deri në fillim të shekullit 20, kur i kemi pastaj edhe dokumente tjera.
Dhe në vitin 1912 praktikisht, kur Prishtina me 22 tetor kalon në okupimin sërb, atë pjesë pastaj nuk e trajtojmë më në këtë qertho. E krahas dokumenteve kemi pastaj edhe artikujt, cilët janë përpiluar prej historianëve e prej njohësve të fushës, cilët bazuar në këto dokumente kanë ndërtuar narrativa historike mbi qytetin. Pra ne kemi doshur që t'i bëjmë dyjat, edhe t'a japim aspektin narrativ të historisë, për edhe t'i sjellim dokumentet originale në mënyrë që qytetarët vetë kenë mundësi përmes tyre të krijojnë narrativet e veta, po rrëfimet e veta rreth qytetit. T'kenë mundësi do të thotë edhe me eksploru vetë në format të tyre, me eksploru sa i përket historisë në të kaluarën Prishtinë, apo? Absolutisht. Sepse në fund fundit historia, edhe ato që mësojmë në shkollë dhe cila do, në përgjithësi historia, është gjithmonë veç përmbledhje dokumenteve historike, cilat i zbërthen apo nështa edhe i shkurton shumë shpesh në mënyrë që një tekst me bo ma të lexushëm për një lexus. Po nëse një kusë i ka të qirë që vetë direkt me një duatë dokumente, a i pa tjetër që njëtë në histori ishtë dashë me marë dhe prej dokumente. Kështë që ideja ka tjetë po ashtu të ikim sa ma shumë cenzurët, edhe sa ma shumë të ikim atyre një anshmërive që janë në histori. Se ka edhe momente kër një historian të bjërë, paracet një dokument për një tjetër, sepse ashtu i për shtatë për rëzimin e tjetër. Në këtë pasë, kemi doshë që t'ilojnë t'hapura, se cili ka drejt edhe mundet vetë mi lecu edhe me ardhë në përfundimet veta për rëzimin. Ndërsa, gjëja ma e bukur që e kemi pa për Prishtinën kohëve të fundit është kjo. Ylli, falenderit shumë, po për fund, si është prit platforma digitale nga qytetarët e Prishtinës, nga ata që t'i kem ujt me komuniku me ta dhe me ishprej idejt edhe komendet? Fakt, i ka te kalu pritjet tona, na kemi pas një fa ideje, s'po mundet me pas interesim për këtë tematik, po me zhe dhe toj nuk e kemi pas pritjen që kanë me qenë kashtë noja. Deri ta që kemi t'ikur 4.000 ndërveprime me poqe për një avë, sa është plesu, edhe t'ikur 20.000 vizita, që për një platformë të tillë historike, për një qertë të tillë që ka të bëjë me historinë, është numër mjaft i lartë. Për të tilla zakonisht botohen në revista shkencore, edhe aty lexohen me besoni prej një grupi njerëzish. Kështu që kur mrim të 20.000 lexues, atëherë kemi punë shumë mirë, e shpresojmë që do të ketë edhe më shumë lexues, edhe që platforma të shpërndahet atë të tjerë në mënyrë që të jetë çatshme edhe në dispozicion të sonë shumë njërë. Ylli, faleminderit shumë për kohën edhe për gatitje direkte që e kemi bërë dhe për këto informacione që na tregove për platformën Prishtina në histori.org. Është me të vërtet knaqësi dhe nder me pas një bashkëbisedim së bashku. Faleminderit edhe juve për mundësinë që ta paraqesim sot. Është knaqësi, t'uroj shumë sukses.